Rachel Kolan eci çmend grekët. Rachel Kolan eci cilësohet si një prej femrave më të bukura shqiptare, edhe pse prej kohësh i mungon ekrani. Ajo është mjaft e ndjekur dhe aktive në rrjetet sociale. Racheli ndiqet në masë të madhe dhe në llogarinë e saj në Instagram, ku së fundi ajo ka publikuar një foto të nxehtë nga pushimet që po kalon. Duket se jeta e luksit për yllin është një gjë më se e zakonshme.